Recetë praktike për ta përgatitur bukën vetë në shtëpi. Është një recetë ndryshe nga ajo tradicionale, por në këtë mënyrë del me të vërtetë shumë e shijshme. Si fillim për këtë recetë do të na duhet 200 ml ujë ngrohtë, 200 ml qumësht i ngrohtë, 3 gram maja birre, sheqer për të aktivizuar majan, kripë, 50 gram gjalpë në temperaturë ambienti, do t'i përzihej mirë të gjithë përbërësit. Më pas do t'i hedhim miellin. Miellin do t'a hedhim pak nga pak. Do t'i hedhim përsëri miell dhe do vazhdojmë në këtë mënyrë derisa të na formohet brumi i cili nuk duhet të jetë shumë i fortë dhe nuk duhet të ngjisi nëpër duar. Tashmë të fillojmë të punojmë brumin mirë me duar. Do të hedhim pak miell tek tavolina punës dhe më pas do ta punojmë brumin për disa minuta. Sa më shumë të punohet brumi, aq më mirë deri rezultati. Pasi kemi punuar brumin mirë, do ta vendosim në një enë dhe do ta lëmë të pushojë për 1 deri në 2 orë në varësi të ambientit, duke vendosur sipër një qese të kuzhine. Ambienti është më mirë që të jetë i ngrohtë në mënyrë të tillë që brumi të vijë më shpejt. Brumi tashmë ka ardhur dhe do ta ndajmë në kuleç. Do të hedhim pak miell tek tavolina punës ku do të vendosim brumin. Do të hedhim pak miell dhe brumin do ta ndajmë në kuleç. Do t'i japim forma të rumbullakta. Dhe më pas do t'i vendosim në një tavë në të cilën poshtë kam shtruar letër pjekje, por tavë mund t'a lyeni dhe me vaj si pas dëshirës. Në të njëjtën mënyrë, do t'veprojmë dhe me pjesën e mbetur të brumit, do t'a ndajmë në kuleç dhe do t'i japim format të rumbullakta. Për këtë tavën që kam përdorë në video, unë kam formuar 8 kuleç, të cilat i kam darë në pjesë të barabarta. Pasi kemi vendosur të gjithë brumin në tavë, do ta lëmë të pushojë për rreth 30 minuta derisa të vijë përsëri dhe masa të dyfishohet. Siç e shikoni, brumi ka ardhur. Ndryshe nga buka tradicionale që përgatisin gjithmonë, sipër unë kam lyer pak me të verdhë veze dhe një lukë qumësht për t'i dhënë ngjyrë më të bukur pas pjekjes. Thank you.
do ta lyem të gjithë sipërfaqen e bukës dhe më pas do ta vendosim në furrë të parangror me 200 gradë për rreth 30 minuta. Buka tashmë është pjekur, do ta lëmë të ftohet paksa dhe më pas do ta presim. Siç e përmenda edhe më parë, kjo është një bukë ndryshe nga ajo tradicionale që jemi mësuar të përgatisim gjithmonë, por edhe në këtë mënyrë del më të vërtetë e shijshme, e butë dhe shumë e thjeshtë për ta përgatitur. Nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Shumë faleminderit që më ndiqni.